flakjem, jam kaj mush I 80 vjet, si kom kryu studimet vetëm fillorën, edhe kom punu si punëtore thjesht. E do më thanë, kom mujt me mri, me bisedua me filozofat Evropë, se këta do më thanë, është një natyre lindu në ka, ka shqiptari, e ka memoria e, e shqiptari. E unë e kom të shpresi, si generata shqiptare, mes të nga kulturave, kur I ditë kanë mu paracit, të nga kulturat ka mi akadur, edhe kom besimin të ta. E kom besimin, edhe dishraj me zemër, si me mu gëzuo zemra mua, si me e pa komin tem ma të palin para, para të nga komësive. Shpresoj, kjo dishira jemi, si nuk kom qef me shkuon tjetër në botë, pe e pa generatën shqiptare të gëzume, se kjo generata e vjetrive kanë marua, ata janë të maruëm, do me thanë, maruëm. Generata e re, kam ja kalu edhe, edhe vrokjenve, jo me binjume. Si unë s'ka pas gjasi, si më lejon më u këput me rajte e mija, me kulturën teme, me të parte e mi, që kam kanë transmitu pozitiv, edhe kur se kom harru komin teme. Jam qyshën 56 në Evropë, shkuën moshën e ri, edhe kom vujtë, kom pas fështirësina, e, gjithni kom nejtë njejtë me menimet mira pozitive për komin tëmë. Janë prindit tuj që ta kanë ushqy më shumë këtë dashurin për vëndin? Po, ma kanë shiju dashurin për vëndin, dashurin me kuptu tjetrin, me animu tjetrin, me respektu tjetrin, gjithni me rënu gjithni një drejtime sinqert, jo me kanë hipokritën shoqni, jo ku do të jam me kanë unë me paraqit vetë vetën ajo si jam edhe gjithni e kom paraqit vetë vetën naturale ajo si jam, atëre njerëzit e kanë ditë se kush jam, ose më kanë pranua, më kanë respektua, ose së më kanë pranua, ma mirë më paraqit naturale, sa atëre dinë se kush je. Më thonë edhe në Evropë ti nuk e qka fsheti, je e kompletume, ty e antjerë, më thonë, nuk e qka fsheti, se s'duhet me fsheti, duhet mu paracita jo si je, edhe aj si je, me kanë ti vetë. Ashtu është ma mire ma për shdo njeri, mu paracit aj si je, me pas me animin e lirë, me qfaq me animin, se qka menon edhe me koni lirë me qfaq me animin tonë, mos mu fri, e në hapë si se si menon. Atër aty, nëse nuk e ke mirë, bëhat kritika, edhe atër ti e prenon edhe e përmirëson, e bon analizën a ke folë gabima, a s'ke folë, edhe atër e përmirëson. E për hesap, tam shdo njëri ka drejt me bëhat terapin me vetë vetë me vetë, terapin tonë me bëhat i vetë. E me gjithë vetë vetën, me bon terapin të vetë, pa shkuat të terapeuti. Dhe këteri, ditë e mrame, si kalop e I kësaj botë, kje gjithë ditë drejtë me bon terapi me vetë vetën tonë, nëse do me përparu. Si e shikon të artëme në Shqipnisë? Po, unë e shikjoj, po thëmë, kom gjithë besim, kom takua disa njerës disi si kryesojnë, e filozofë artin këtu në Shqipëni, se këta politikës nuk u më interesojnë mua, asë këtu asë në Evropë, se nuk mirëna me politikë, por di se e cila është zezë, e cila është barë të politika, ato I di shumë mirë, por nuk u më interesojnë me I takua, se ata nuk e dorën kulturën, kur një, kur ku, në të nga shtetet botës, dorën me pas primitivizëm e budalë, si me sunuën, Ajo është për ta dheu e gjithë qka me sunua. E janë, nuk më përqinë. Kultura më përqinë, e shëtashme, nëse kom besim në njerëzje, në filozofë, në Shqipënije, në profesor të naltë, filozofë, në rininë, si janë të përparume dhe kanë me përparume. E shëmirë të ashme. Edhe e shë si ditë pa tjetër, Shqipënija ka me kenë dhe një shrejtë, ka me kanë pelerinash, kanë me orë njerëzit, për pelerinajën Shqipëni. E shë ashtu. Ashtu e kom dishire në me.
në shtë anëraj, po ato anërat I kom pozitive, se kom qef me e gëzua shpirtin tem, se nuk po presim në ardhë me ma gëzua kush, e po e gëzoj vetë vetën, ma mirë kështu, se rënoj pak ma shumë në shtë, tu e gëzua vetë vetën, me gjonat pozitive. Po këtu në Akademin Marubi, që erdhët, prej kujt morët veshje, ekzistojmë ne si shkollë? Une mora vesh pe djali tem Skënderit, se a ju e di se qka mu shqe mua ma mire ma, e në tëna ta venat, në qka u shqena une ma mire ma, a ju më qënë. Edhe me tëna ta njerëzit si u shqena ma mire ma, për me më gëzu shpirtin tem, unë takon me ta. Unë ka taku me ju, unë ka taku me fugën, e, jam shumë e knaqën. E thatë që ju dëshproj kjo që kjo shkollë ma e të rëthume me tela? Po, u disprova, kur të pava të rëthume me tela, si me kanë një logarë si këtë që jëmë kanë në 54, në hien Hervati dhe në 56, rëthume me tela, me maldë, buldingu aty, për para, mos me lanë hapsi, këtu duhet mu gëzuë. Se po artistat vërtet, po filozofët vërtet, nuk ka komas, nuk ka kur gjën, ku mi prezentohet me artistat e vërtet, me profesorët e që të të nu, me filozofët, aty ku mi paracitet si komës, si kulturë. Se ku s'ka kulturë, s'ka komë, zdoet me pa anëra kur kush, ku s'ka kulturë, s'ka komë. E studentët e Marubit, studentët që janë këtu dhe profesorët që janë këtu, rezistojnë ditë natë që mos shkatrohet kjo shkollë, ta ruajnë sepse mendojnë që kështu I shërbejnë më mirë vendit tyre dhe kjo është arsyeja kryesore. Po, është arsyeja kryesore e këta I kom thonë edhe djalit tem, më me rëndësi ka libra tua mu lexue, tu Marubin, tu akademia, ata si e kanë studiu akademin, se ku do t'i hapish të tjertë. Aty janë rëndësia, aty janë veni, aty janë... A I kom thonë që shtu. Dhe ju... I kom thonë dhe kryma dishirën së tu që asi kutohet të s'ka kohë, se në tjetër, dishira ja me marrë dhe mi prunë këtu. Dhe ju sot erdhët këtu, për çfarë erdhët të mamë? Sot për erdhë dytë? Erdha me gëzim të madhë, se me aspiroj Marubi, me aspiroj më dha një fuqi kulturë, një fuqi ditunie për kulturën e vërtet shqiptare. Edhe erdhët me librat e? Me librat e Skënderit. Skënderi është Skënder Sherifi, është djali juaj, shkrimtar, poet, po, filozof, edhe këto libra ju I keni sjellë tu, apo jo, për t'ja dhuru Akademisë Marubi, po, së bashku me Kushurinin. Edhe për para jem konë ka që dispru me se kom bo debate me Kushurinin, me Skënderin, për komin tonë, e diçka adi më ka dokë si nuk jemi si pak si t'unë, kur jem marrë të ju, e kom të zbulu Marubin, atër mu ka gjallë shpirtin, mu ka gjallë shpirtin, më kreksisht. E tash t'i shkoj me një mani me gëzumen, pranimin man kë gëzim, jo me gëzumen, kom besim të matë, shumë besim të matë. Ne falenderojmë shumë që vjen edhe na viziton për herën e dytë shkollën tonë. Kjo është një shkollë që ne e mbajmë me një rezistencë shumë të madhe dhe me një sakrificë shumë të madhe sepse dim që kjo sakrificë si po bëjmë ne sot do t'i vlejë të tjerëve nesër. Do t'u vlejë të tjerëve. Neve kemi mbjellë këto pemë që shikoni e këto lule se dim që këto pemë do t'i gëzojnë të tjerët nesër edhe do rinë në këto hije si ne po rinë në hije në këti ullini këtu të cilin e ka mbjellë dikush tjetër apo jo dhe ne po rinë dhe po gëzojmë atë hije që dikush tjetër e molli, apo jo, për të qenë këtu pjesë e Marubit. Dhe kështu që për këtë jemi të gëzuar shumë, që në fundit, njeriu lumturinë më të madhe ka kur bën diçka për të tjerët. Është e vërtetë. Jo veç për veten. Jo veç për veten, por për të tjerët. Se jeni vraiment entier, vërtet, për komin, me përparua komin, me përparua gjenerat në ere, mos me lanë në tërë, dverbë, dverbuëm në tërë, e mos me thonë kur ku të upu në një një verë. Do me thonë mja u qelë sytë e zemërës, si me të zbulua, hem këtë botë, hem tjetërën ku kanë me shkua, tjenë tjetërën botë, me të zbulua, me ditunimë.
është një regjisor ka emrin Godard në Francë. I bëshin pyetje në mision për filme për kështu mirë, nuk u përgjeç këtë dyrek, i analizoj këtë punkt, po jo si unë me fol çka thot zemra. Prit ke pak, këqyr ke përpjet, e kish një cigare, ngrekën cigare, e mërtyp ke fjallin, atër i shdrip ke kryet poshtë, edhe atëherë ka daldare, mas i ngrekën dhe i herën cigare, edhe në ke përgjegjit. Atë i thash Skënderit, ky pedy fjallin shumë në eltë, për më dhanë përgjegjin ka poshtë. Po e lyp në eltë shumë. E po me anohësh. E thash unë nuk bona si godari me këqyrë për pjetë, me anohë, me grehi cigare, që me dhanë përgjegjën. Folja, që kam tha zemra jemë? Të nga fjallë të zemrë s'ken, pa analizë, vetëm që ka i patë zemra këtu mrena. Se gjdo njeri e ka i liber këtu për mrena, me që faqë, atë liber. Gjdo njeri e ka mrena vetë. Për vizitu tjetër, që e energjie e kanë Shqipëri? Këtu ka shku, këtu e kanë gjitë. Këtu e kanë gjitë. Në papu shumë shpikë. Dhe këtë jem asë ditë në dorë, në një punë, dhe kësë këtë rajtë, si i qërë mjesën. Këtu, këtu. Dhe këtë mundinu, dhe që shumë. Këtu. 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 Këtu mua, thamë i lotë, pa atje, thamë në mërë lotë, dhe thamë i që thamë, dhe thamë i do kore, thamë e bom. Po, në kom pensionin, thamë, unë jaftër. E marrë lotën, të bo, pak në mërë lotë, jam në mërë, shkoj atyë, e sen, pak të dhe mërë, po dhe e rabë një arë në dhjo, po një njëri më të në vërë, fitan, më kokolaj më fitan. Një pjesë të pili do të, në shifa. Këm po shqytja, mamë të otë për ne, nuk o lotëja për ne, në tjetër gjënë. Këm nuk o lotëja të otë për ne, ti pe mërë i mamë të. Se në këmë hartë i thëmë une për me një mua ku a nevoja, se për veti mjaftëm, se jam e gjinshme, jam e gjinshme, nuk jam materialiste. Nuk më grejnë, nuk jam materialiste. Vetëm me jetu e modest, mirë, me pas regullat të përdiqme, me utu një herë në vjetë, se besoj si gjdo njeri në botë nuk ka nevoj me pas bashkë tepër, si mua abit, vetëm ka nevoj me pas një kullën një krye, edhe me pas mundësi me shku një herën vjetën pushin, një kërë, edhe me majtë familjen mirë, me shkolluat minë mirë, edhe s'ka nevoj me pas ma tepër, se s'është nevoja. Me pas nuk ka qeni një audishu, me pasun, kur në plakë, u ka thanë kur të më qëni të vorri, mos më shtini durët mrena, dhe i të më qëni të vorri, po lem një kështu në tapuna. Si, ka thonë, po pëse ma ashtu, ka thonë si me diftu o tjerëve, si tënë këtë pasuni, si e pata e lash për mas, e shkova të vorri me duar thatë kështu. I qova dy duar thatë të vorri, edhe s'mura gjome ditë. Kur të shkojmë të vorri, shtim një duar të mrena. Atëherë, qa që ka, qa që pa. Me pata kritikua një i filozofit në Francën për Pinja, Vatikani, se foli për nënën Teresë. Atërë, a ju kardinali Vatikanit, ju përgjeq gazetarit Francesë, se i tha kur kini me ban shrejt nërë. Tha kemi me menua, tha edhe, një 5 vjetë kemi me banë ketën, tha e bojmë në ketën e presim 5 vjetë si me ardhë mesajë e Zotit në Vatikan, ose na ose papa me marë mesajë në Zotit. Dhe une për qëllë shima të mision me Skënderin, kesha, thash Skënderi të epë, se po keshta, thash po keshi se thash kurën jetë mesajë e Zotit nuk shkonë në Vatikan, kur s'ka ati mesajë Zotit në Vatikan. E i thash ati, a ish katolika i filozofi, si ma tefta ma gjitha filozofi në takuona. Atëre, i thash për nonën të resë. Thash, nuk ka, thash, mesajë Zotit në Vatikan. I thash unë dhipe ime i familës muslimane, pratikoj qka e një vetë, po jo pratikante, e sënë tjetër, atër keshi, a i keshi, jem këqyri. Edhe tha, madam, Zoj, tha,
kardinalet fajon shumë shumë poshtë, e bani me dorë kështu, shumë shumë poshtë, tha po madam, tha, po, pa është një lini, e po më këshirë mua. Edhe une ju përgjegja, thash me thonë dërtetën, thash, mas i po thua, ti munet, thash, se une, thash, nuk e këmë takuar, thash, ti me po, energjia jena përputhët me energjin e tina. Edhe qka muj me kap të aj, thash, nuk muj me të përgjegjë 100%, po mas i po thua, shte, thash, munet, e thash, thash, e... Ndoja me ditë këtë, të dervishve në Shqipëri. Po. Sepse dervishët në Shqipëri nuk janë të identifikum me muslimanët, përdorin verën, përdorin mishin, edhe nuk janë njësh me muslimanët, du të them, janë më ndryshe. Si spjegohet kjo gjë? Dervishët janë më liberal, apo jo? Po, nuk janë fanatik. Ajo është drejtë e atyne, ata kanë drejtë, se si e njën vetë, ajo është një liri e njeriut vetë, se si e njën vetën, ajo është i lirë me besurë. E kuptoj pra, po ja kanë dhënë të liri njeriut. Po, nuk i kanë thënë për shumë vajzën me mulu, me perqe, nuk i kanë thënë me detyru, më jo, me umyllë në shpi. As Zoti nuk thot mu umyllë në shpi, as Zoti nuk thot mu umlu me zhede, mu umlu, thot me hec drejt, me bo aktivitetet mira, me shku ka kultura, ka ditunia, Zoti nuk thot, hec ka ignoranca, hec ka pametunia, ka fanatizmi. Po pra, Zoti po, nuk shkon me ata njerëzit. E kuptoj, po dervish, bektashint në përgjithësi, po, bektashintje, një pjesë e shqiptarve, po, janë bektashint, përdorin verën edhe. Ska gajde, edhe unë e përdori verën, nuk e përdori për ditë, se më bëndëm, po e përdori ka janë jo, kur edhe verën e mirë, kalitete, më pëlqenë, e përdori, jam kanë në qabe, edhe e përdori, nuk jam kanë në qabe, jam kanë në ljurë dhe atje, ku paracit nane Zhizyit, Krishtit, një qëbaneshe në ljurë dhe atje në Francë, jam kanë në manaster të Izraili, në Sinaj, kryesoria, ku kanë Hazreti Musa, gjithë ku jam kanë në venet e shenjta. Po e përdori, përdori në shëqni, aja nuk të prisat, aja pej pembe, pej rushit, Nuk, edhe me hangër buk o haram, me hangër shumë, e si me dëptu organizmit. Ti duhet me kanën marveshtje me organizmin tënë, se qka të bëndë dëmë, si në ushqim, si në pije, e aqë me masë duhet me përdor. Gjithë qka e përdor me masë e ke halal. Qka ja të prënë e ke haram. Për hesapin tëmë, po thëmë, për menimin tëmë. Fenomenale, kanë në shpirtnore, apja ka dhe një historin e Shë Ahmetit, që jo kapë me fratin e me... Po, Shë Ahmet Shkodra, kjo fti gëzum, ka shku në atë ku, në Shë Ahmet Shkodra, ka në ruë jetë në 1928, për që shumë ka ta në Fatimja, bia vetë. Unë e jam leje në 1934, 2 vjetë mas i ka në ruë jetë ajtë. Ka shkuë në Iran edhe ka mësuë, ka studiu shkollën e naltë në Iran edhe ka ditë shumë gjumë edhe ka shkruë libra e atëre në kohët Austrisë se ku janë zanën Shkodrë diçka kështu për fejnë atë kohë, disë në atë kohë janë konë fejtë, të ashtë janë dhe më duë fejtë për sabin, tempo në atë kohë janë konë fejtë edhe ka thonë të ashtë i me dhanë provat për fejtë se i cili, ka thonë furajismi dhe së furën edhe ka dhe e së furën 300 grada. Ka thonë fratit, fututin furë tash për fejnë tonë, ka thonë jo, në bësa se piqna, nuk futna. A ju ka thonë, e pra unë e futna për muslimanizm, edhe në futë, ka thonë, dëstur, alaja, për e një, në futën furë, me gjithë dhe spindurë. Jënë djekë drutë, jënë bëtë që mërë, a ju nuk o djekë, tu ju lutë, edhe ka pëshu atë tënë, kanë pa mrekulit madhe pejti, edhe është gja historie vërtet, edhe 1500 dërvishën bëhat ditë pri hejë e sene tjetër, edhe atëherë ka hecë edhe të bune e Shkodrës, me burra ka dalë të bune e Shkodrës, edhe ka thanë burrave une po heci për mi ujtë, ashtë ti ju rini këtu e shikjomni, i ka hekë setrën, e ka nuën vend Lundrës, a unë që kom truqnisht dhe ka shkuën për mi setrën vend Lundrës, Disa se kanë pa ma me sy, edhe atë rëkëthyët njajtën kënela, ka kapësitën e ka shkunë, ata i kanë thonë burrat, ha Shë Ahmet,
ka thonë, vallahi, që shtu më thanë thuj, kush besoj, hecimi uj, e aqë sa të kesh besim, aqë ke për parim. Atër edhe në Vlorë, një vit kanë ra këta kacaleca, ta u thonë kacaleca. Këtyn edhe kanë buluat tokën e prish, pëmët, njësë me prish, qka ata grurin e... Qka kishin mjedhë? I kanë thonë amanit, kjo ofta munësh me bandi qka, qeveria, e atëshme, ka thonë për munona, bëj qka të mujë, është ku ahin ujë, dej këtu, dej të fytë. O lutë, o lutë, o lutë, o lutë, zotit, i kjo fshim falë ati. Edhe ka që zotit, të në kacalecat njën qko që pej tëndi, pej grurit, pej gjitha vjen shku jënë mytë aty në detin ujë, të një mytë. Dhe më thoni ka dhe në provat, e ka qenë filozofi madhë në atë kohë, po njerëzit se kanë kuptua. Ka dalë në përmale, ka dalë në përmale, ka ljudë zotit, ka në gjithni me vetë vetën. Po këte që thonë që feja e shqiptarit është shqiptaria. Feja e shqiptarit është shqiptaria. Qarë do me thonë për ty kjo gjë? Po, do me thonë në shqiptaria, po nuk e njekin atë rrugë si në shqiptaria. Se me konë me një, konë shqiptaria, feja shqiptarit të shqiptaria, këshin me konë tjerë njerëzi sëda, po kuptën, për mu dhe me thonë që ajo. Dinë me thonë me gojë, për nuk e bajnë me vepër, asë si ko me spjeguën gjuhën shqipe. Jo, do me thonë që këto njerëz që ishin të rilindjes tonë komtare, po. E kuptun që më e rëndësishme në atë kohë, në vend që të ndaheshin shqiptarët, jo njënë një fe, tjetëri një fe, dhe të filonin edhe shanin e vristin e pristin njënë tjetërin. Po sa të janë parti politike, gjithë mund kanë konë parti politike. Atëhere vendosën që ta shpalin, edhe është vëndi i vetëm në botë, që ka shpalë që feja e shqiptarit dhe shqiptaria. Thonë që edhe e brejnët, e kanë këtë që e konsiderojnë fejnë të tyre, fejnë e brejnëve, po jo si fejnë, e lidhur me një kanun të caktume, me një ideologi të caktume, por besojnë të këshpirti i ebrejt, të këshpirti, ashtu si kurse dhe këto, rilindat si tonë erdhen me këte ide, që në base dhe të shqiptarët, është shumë më e fuqishme kjo, dëshira për të identifiku me shqiptarin, se sa me një fe tjetër. Po po, se atëherë e ato kornë, atë e përpashme, ata si në konë shqiptarët e vërtet, e kanë pas një traditë të mrekullueshme për hesapin tëmë, po thoma di, si se kom lexue, a që këtë në komeve e kanë pas besën, si kanë thonë besa e Zotit, besën e Zotit se ka pas kur kush, për mes të në komeve ka janë komen në botë, vetëm shqiptari i vërtet në atë kohë, shqiptari i vërtet, me e pavra babën, kur ka thonë besa e Zotit je i lirë, për një muja, dy si në sofer mund është me angrë me mua, në të vrasë, o konë besa e Zotit. Se për këtë tregojnë që edhe gjatë kohës nazizmit këtu, apo e shumë e brejnë, shqiptarët i shpëtun, sepse i kishin dhënë besën që nuk i dorëzojnë në për kampet e Hitlerit, në për shfarosje dhe këshu, do me thënë besonin të kënjë gjë, të një fjale dhënë, të një besë dhënë, edhe këshu që i shpëtuan shumë e brejnë. Po du me thënë diçka dhe më shumë se sa kaqë. Du me thënë ka shumë gërmime tani që bëhen dhe po gjenë që edhe në kohët e më përparme, në kohët antike, ka gjurëm të ebrejnëve dhe shqiptarve që janë bashkë. Do të thotë që ka pas një lidhje shumë më të kahershme mes ebrejnëve dhe shqiptarve. Dini gjë për këte ju? Jo, për këta nuk e di. Për këta nuk e di. Vetëm si e di... Si besa Zotit të konë, besa Zotit më, besa Zotit, kur dhonë besa Zotit, une ja kom kushtu një kongë Sheha me Çkodrës, edhe pëta resitoj. Ja kom resitu e kënoj, do me thonë, mërje mira në qafë borit, qafë e borit, djeshke e babës tem, o konë pjekja të në burrave, Jugoslaviset Shqipnis, aty pjekja e burrave. Që kanë konë të meqim, kanë da pleqni, kanë qitë shenë, kanë mëngër kinë gjatë tjekun, kanë bë muhabetet e krejtë komeve. Edhe maja e kolacë është, për me ta spjegusë, e kom në majnë e kolacë në kanë. E për me ta spjegusë, soj menorë, në njerëzit si jemi në natyrë,
ku kem qytetin e Katundin e natyr besojmë në orë, besojmë në gjana mistike. Tashti po menona unë mirë, në 2004-shin e kom qitë kitë kongë, e kom njës ka qafë e borit, e kom marua ka Shqipnia e jëmra në Kosovë. Do me thanë, e kom bërë kitë kongë dhe e kom njës si do të fitojmë pa varsinë, se kom pa shumë andra, një me aspirua, se do nuk janë andra, janë aspirin, e në andrë si e kom pështua atestamentin e tokës, shqiptare. Ja kom grabi që kjeve ndori, që i qkruëm si funë bukër, dhe e kom marë, e kom fshe, e kom shti në gjinë, dhe kom kaluën kontrolës më ka gjithë. Atër kom pasë shpresa të zoti, zoti mi ka diftua të mua, si e kem pështimin dhe nuk mund ne marrë në tokën, do të fitojmë, se kur ta resitoj kongën e kuptonë që ka jem ka du me thonë për Kosovën. Për Kosovën. Edhe flamurin e përmeni, po ta spjegoj, si është taj flamuri, si thëmë Shehametit flamurit simbol në tyrbe, me respekt e bukuri, është flamuri si e kom grehu në tyrbe në Shkodër. Ta shti du me ta. Po t'i spjegoj këto për para më falë, si për me ditë ku anë lidhë, si e kom lidhë qafë e borit e tëna poezit kështu. Morje mira në qafë të borit, morje mira në majet kolacë, gjitha majet po ushtojnë, që banija po këndojnë, orë të e malit po valzojnë, qafë në e borit pe zritojnë, Shehametin pe këndojnë, Shehameti e rifaji, rifaji e i Shkodranë, ti besimin ne ke don, e vazhdojmë filozofin, për me zdrit krejt shqiptarin, flamuri jytë simbol në tyrbe, me respekt e bukuri, po e zdrit këtë Shqipëri. Oj Kosovë, Kosovë mjerë, me shumë vite ty të kanë shkel, ta shepresim pa varsin, për me gëzua krejt rimin, për me kenë vatan të lirë. Për flamure, për atë dhe, të gjithjemi me një fe, bini trimat e kastriotit, mos ma leni besën e Zotit, se na jem shumë komi vjetër, as nuk hupem, as nuk tretëm. Të gjithë bota jemi vla, vetëm fetë si ne ka ndo. O i madhi përëni, ljumë të natë të gjithë për ty, si në një, bota tu ka vënë të abi. Bota tu ka vënë të abi, jahu, jahu, jahu. Në 2004-shë. E ja kanë këndu muzikë? E ja kanë këndu muzikë. E ja kanë këndu muzikë. Gjovanin Nornaj, është pe i Ljezhe, i Shkodrana, ju e ka këndu, e ka regjistruar në Brusel, me muzikë e këndu. Po e para qëtë të thotë, teksti e Gjovajrës Adrijës, shtu, në vitin ka kaluën, mosh në rese, ka arrua traditën asë kulturën shqiptare, ja kushton në ati besimtarit matë filozofit që Shehamet Shkodrës dhe e fillon një këmë. Shehameti kësaj në ndër i ka dalës, nuk është që e ka njohë. Ja ka bo tyrë për 92. A jëmë ka zgjedhë mua për rrugë, ati kom tjerë me ngritë flamurin shqiptarë, zotit jërë më spara, se zotit jo para të gjithë, ma zotit një në tjerë, shqiptarë të e për e njësë. Atëherë, më ka përgjeqë tri herë dhe atërë ja kom marua flamurin dhe kom pritë si me ardhë dita ku me grehë flamurin e ti e ka bon zoti, ja kom grehëm ty e ta është shpresoj shumë falimderit si e frune dhe unë pa shumë falimderit edhe ta është shpresoj une shpresat e mija të zotin qilë si aj flamur ka mu gre kultura jonë para gjitha kulturave botës, kur vjen dita, se kur caktohet dita, se i ditë kanë me dalë të nga kulturat në fushë kështu, si me thonë se cili kushe ka kulturën e vetë, si e ka dhe i ku e ka, si e jona ka me dalë me më rinja. E pra ta kom shpresën në gjeneratën e re tonën, si janë të shquët, ka natyra, e natyrisht janë, edhe ata si janë në pushtet janë të shquët, po e qojnë inteligencën në rrugën negative,
e janë rrugën pozitive. Se për me ditë di në bëllë, për keqë, oho, të partën botë. Po nuk dojnë me quë në anën negative, në anën pozitive, se nuk u interesa. Se nuk mujnë me najtë se se dojnë grada, dojnë. Po ti je i graduëmë dhe më skjefshën për shtetë. Se kur je njeri madhë, s'ka nevoj me pas grada, je në shërbim popullit e je i madhë vetë se ta ka dhënë zoti titullin si gjithë kush e di se kush jeti. S'ke nevoj ti me nuk grada, se grado vetëm zoti në botë. Tjetë jem të në shërptor të e përënis edhe të popullit tonë edhe të vetë vetës tonë me jetu si njerëzi, me egzuo këtë botë edhe tjetër në këtë shkollë. Po hiqen këta e hupe dhe shpirtin e mëse gëzë shpirtin të në budalë. Për budalë e hupë shpirtin të. Atëra asë nuk e gëzë këta, asë nuk e gëzë në ato. Kështu është puna. Për hesapin tem, për thëmë. Une nuk di, shprena, për ju thëmë. Qëka më thotë zemra, fobi? Dalin në botën e për jashtëme. Atje nuk e dinë si hupin në birën, fund të njëllit, edhe ma zi. Se vile këtu kryon diçka se jenë në vendindje tanë, ku ke le mos pari të kara kryetën këtë tokë tanë, e senë tjetër, atër hupi, në kështu kem hupi, kanë hupi të tëmë në diasporë, në përbotë. Kom pa në Amerike, nuk po, se s'ma ka marrë menja, heq ku me ty, nuk kom të një patë, këmi një vlezën në Amerike. Qërë ishë pëtonë shqiptarët në diasporë? Se di, kur gjënë si pështë, asistent si pështë, janë për t'i bajtuja. Po kanë bë, edhe aty duke qenë në diaspor, kanë bë për Shqipnin? Po kanë bë, kanë bë, kanë bë për Shqipnin, kanë bë, po nuk kanë hecë, rinia nuk kanë hecë sa duhet me hecë, nuk kanë hecë sa duhet me hecë. Rinia e diasporës, ha? Po, rinia e diasporës. Nuk kanë hecë. A mundet mu hecë pa e njofë gjuhën? Urnani? A mundet mu hecë pa e njofë gjuhën? Po, gjuhën e zënë, se ti ka dhënë zoti me atë këtu. Për tre muje kom su në gjuhën kur kom rinja atje. E s'kom ditë kur që. Jo, nuk për... mendoja për gjuhën ku shkon e migrant. Nuk mendoja për shqiptarën, për flasë për shqiptarën. Për gjuhën e shqiptarën. Gjitha migrant që rriten atje, që ne po prapo flasim janë shqiptarë dhe po, kanë gjuhën. Po. A munden ata ndo njëherë me kuptu këtë që pëthuti, pa kuptu gjuhën që kuptu ndurë. Pa qenë gjendje me u ligjeru në këtë gjuhë. Po më varët petrinë, po është të mujtë më varët petrinë, se qka prind të transmitojnë. Nëse prind të transmitojnë gjuhën, e të transmitojnë pe ku i të vinë, kush jemi, qka jemi, atër mundët. Me ndimin të atë sa pjesë e prindve, për gjithësi po flasë. Janë gjendje me transmituat gjutë e fina. Në këtë realitet ku jetë? Po, në këtë realitet exakt ku jetë? Unë për veti me të thonë të vërtetën, qysh se re, si e di vetën të re, si jëmë bëmë me femra shqiptare atje në diasporë, kur nuk e kom vazhduë mu habetin se jëmë konë në botën time. Nuk e mujtë kur me kenë në botën e tyne. E nuk e kom një vetën si duhet mu qelë me qfaqë librin tëmë, kom nejtë si ku në metë, se e pagoj, qka je, si ke familjën, si përdo, gëzohë, shumë mirë, edhe kom digjuë, kom nejtë si në metë. Kur kom filua une, mu të shprej, se dhe atër kontradita, edhe ku jë martua, si femna me ban shërbim, me asi, me kryua, me prodhua fmi, me punua, me fitua, me asi, edhe s'ka pas drejtë me qfaqë në minin edhe, s'ka pas drejtë me qfaqë në minin edhe. Kur i kom mush 45 vjetë, atëre i kom jek brengat, i kom pas brengat, heku i të kështu në durë, punu e heke, bëllë e sërë tjetër, i kom këput brengat edhe jom këtyr pe zotit. I kom thonë, o zët, i këputa brengat, tashtë jom gru e lirë, e rënoft liria. E kom një vjetën të lirë mu të shprej, e kom pas faci, e kom pas djallin poetë e shkrimtarë, e rreth i tina kura ardhë, gjungën e kom ditë profekt, unë ka paracitë, si jo mistike, edhe si kom qef me bisedu me te, kom gjithë vetën me rrethin e ti, edhe jëmë të shprejt. Atëre e kom ditë vetën si ma, nuk jëmë në botën në mecë, jëmë në botë tjetër, se
për të shqiptarët, faleminerës për ty në ata të në din, si unë menoj në ryshej, edhe më respektojnë, nuk kom gjanë me banda për ta, vetëm nuk janë në hapsit ditunis, malorizma, se nuk u kanë transmitu kur gjanë prindivit. Edhe vetëm kanë fajët, se s'kanë dashë me shti vetën në felsi, si mu munua me kuptua diçka në kitë jetë, e me kuptua se për çka kanë ardhë në kitë bo, kur s'ja kanë ban vetëja të pytje. E unë ja kom ban vazhdimisht, edhe kur jem konë kaloj kazona në fabrikë, në tëna sektorët kom punua si punëtore e thjeshtë, për filozofia nuk më ka mëgua, kom filozofua, të i la kazona, të i punua në shrejë, të i shku atje, të i ban bukë në restorantë, të i shite në self-service. E tëna gjithmonë kom folë me trunin tëmë. Tëna të puni kom ban me dorë, e trunin jem, une kom ban mu habet me trunin tëmë. E kështu kom kalua une, si kom nisë mu gjvillu me anë një djarit tëmë, edhe me vetë vetën tëmë, naturisht, se mësë me pa hi une me kuptu vetë djarit s'ka pas që kam bë. Atëri Shqiptaria është një grup i këturi njerëzve, këturi individove, që kalujnë këtë e procesi. Nuk është e përgjithshme. Është e pamundur të flitet për shqiptari, ndërkohë ku baza e gjuhës realisht kaloka nëpërmjet këtyre individave, këtyre proceseve që janë kaq individuale. Dhe është e pamundur ti përgjithsosh brenda një cikli ose brenda një territori, janë individ të pafundëm, me shpejtësi të pafundëm, me gjuhë të pamap, me zemër, me qelnaj. Kur të lidhesh me Zotin, si po thamë unë si thash zotni profesor, si e lyp besimin, e lyp ditunin të Zoti ima dhe lidhesh me ta, atje i ke antenat, edhe atje lidhesh edhe atje i dhajt i kujton, edhe dhajt për paron, edhe dhajt e bdituni, edhe aj do me thonë gjithë ku të një mën e gjuhën si duhet me gjithë, gjuhën e vërtet, drejtësi, sinceritet. Po pse është Shqiptaria në këtë moment, kur lidhjen mundemi me pas kaq drejt për drejt? Pse vjen si vlerë, dhe themi? Vjen si vlerë, ti gjithë një duhet me ne i pasër. Për shdo mjes kur qoshën natje shkoj i la faqet. Edhe për shdo mjes ti, për shdo ditë si qoshën natje, ti duhet me pastrua në gjegjën tonë, dy goja i kemi. I goje kemi i këtu, qka menon kjo, e kjo i qetë. Edhe zemën, tri spektion këtu, në gjegja, goja edhe zemër. Për shdo dit me pastruë, si kur pastrosh në bajë. Në kone pastruë ma e gjithni, e pa për lyme, as shpirti, as zemër. Atër je në nivelin e në ditunis për Zotit, se tëna Zotit tjetë. Po duhet me qeni pastrët, e kje pjesën e ti në trup, e me anën e ti eksprimohësh, kje me bisedua, kështu është puna. Po nuk i pa të ato pasërtina, si po të mune, atër nuk munësh. Nuk munësh në kone në botë. Po te Skënderi, se Skënderi është shkrimtar, është poet, ka filluar prej zvogli me shkrujt, me qenë... Prej zvogli? Ku direkt, drejt për drejt, ajo mardhënja që ke pas me te? Jo, ka njësë qyshë si vogël. Qyshë si vogël ka njësë me shkrujt. Se une... A ke ndiku te ka i du me thënë? Kur kom qenë re, vetëm ka një fjallë radhë, se kur kom qenë re, ka që okupu me jem konë në punë, me ka 16 orë në ditë, e të shtunën e dilën, me pritë me qitë musafirë, se burri ka qenë i njoftur, me të njerëzit, si të Kosovë, se në Amerikë, në Francë, ka mosë, diasporës, se ku janë, me pritë me qitë, si kur nuk e kom pas vikenin për veti. Jo se ma me pas ko me bisedua me thminë. Kur kom darin në pensionë une, atër e kom mujtë me biseduar e në lartësi me thmi gjithë dhe gjamë më transmiturë. Po për para jo, se nuk kom pas ko, se jem konë shumë e lodhune. Energji harë gjithë në punë, energji harë gjithë në shpi, ku shkojshë në punë, më thëshën si e ke kalu vikeni. E gjithë mund jem shku si them në me ljumë të në botë, me shku me energji mirë, pozitive, e sen punëtore e thjeshtë, po komajt vetën si zoj, mos tjenë si punëtore të veshune, që kurës kom pas komplet, se si kom ban studimet, se kom shkuat si zoj, e sen e tjetër.
Unë nuk kom pa asko, e këtoj shapo, kom kaluë vikendin e mirë, shumë të mirë, se është të vërtetë, se kisha kaluë të mirë, për kisha kaluë me shumë munim. Të juardë burrat, aty në dhomë burrave, duhan, pikë, qaja, kafe, këthe bukë, pastroa, se në nestre. Do me thonë, ma pushesha në fabrikë me të natë punë, si e bëjshë, se sa në shpitë. E nuk më pas ko mu të shprejnë. Po ato mlidheshin nge shpia ju, se ishte një shpi patrioti. Po, shpi patrioti, edhe aju e dike politikën me analizua për penit, edhe ka e lypë të drejtsin politikë, pra ta i kom thonune, ti kur nuk e mujt me e fitu karjerën tonë, se ke dash drejtsin politikë, mërë zëtni, thash, e për ata s'ke e mujt kur me e fitu karjerën tonë, se drejtsin politikë s'ka i kom thonë. E ti ke dasht drejtësien politikë, edhe është të vërtet, si ka dasht drejtësien politikë, e politika nuk ka drejtësi, nuk ka drejtësi. E ashin të ju, ka i herë dhe i thosha, mërë, në jam menën, mos i shqit me atë si lakë në atë në pazarë. Po këto komunistët që ishin në regjimin komunistë në Shqipëri, si e shikonin familjen të e shikonin me dyshim? Shqiptarët e këtushëm. Shqiptarët. Se atje kanë qenë shumë qendra në Belgjikë, ka pas shumë e ka pas shumë nga këto edhe njerëz si kryenin. Jo, ne kanë respektuar, jo, ne kanë respektuar. Ka njëri si ka punuar atje me ata të zogut, si ka pa shkruar librin me gata e qyçeve. A ju arë të poj, su fëjmë emrullaj shumë, respektoj ke burën tem, ne respektoj ke ne, ne respektoj ke. Edhe me thonë vërtetën, kur hapë Shqipëria, tonë ata si kanë qenë si kushi, ne kanë sy derën tonë, kanë sy të Skënderi, i kemë pritë, i kemë qitë, kemë pasë gjithë ne mardhonjët mirë me Shqiptarë, edhe kur hapë Shqipëria, se na... Na i dom të gjithë, nuk gjykojmë, jo kjo në këtë parti, jo e janë parti, unë e të njerëzit i duë, shqiptartë me mujtë, të tën i duë, nuk e vras menën, së smerna me parti, smerna me politikë, tjenë socialist, tjenë demokrat, tjenë, për mua të një njësë, janë shqiptarë, i shëmë e synë të mirë, i duë, ja u dishroj të mirën, vetëm lypi si me kanë drejtë, e me e drejtu e komin marë, e me e drejtu e komin mirë, i respektoj. Edhe me enimua gjenerat në re, edhe me enimua kulturën, se pa kulturë nuk jemi këmë. Këta dhe të dinë gjithë kush, Franca, s'kish me kanë Franca, që këtën botë, djefi kulturës botës, po artistat e artitë. E pra ta, o kulturë e njoftu, në Francë, pe filozofë dhe pe artistave. Ka që knaqën e jam, ka që knaqën e jam, si s'ka mas. Ta mojnë që. Suzit e janë tuaj jetë, apo? Të kemi. Suksesën jetë, egzim, e përparu. Dila t'i ke bashkimi dhe ndjek gjithë, në shkome, në t'i parasuj, t'i shumë në mirë. Faleminderit shumë bashkërisht.
dashur. Shumë faleminderit.